Nuse Këtë vit do ikim në Ibiza, vetëm unë dhe ti zemër. Jo, zemër, disa lezet kam mikën, s'ka emër të fortë. Jam të ulan mikën. Do ikim me dy kalamaj këtë vit më duket. Me dy kalamaj. Edhe me filipinezën. Do marr filipineze, më më vdekshin, të fërkoj kamët edhe. Pash, s'do e marr shqiptare më burse. E torturoj ata. Spionojnë e zemër. E rëp tu e torturu, fërkon në motër aty, të natën. A do të torturoj filipinezë aty në shtëpi zemër? Kam e torturu filipinezën nënë e motër, të ditën veç masazh kam e bërë. Se vetëm ju jeni të, po të gjithë qofshit lumtur, mo. Ne jena të lumtur e dagu. Kalamaj kena, familje kam, çka du mo nga jeta, rëp. S'ka gjë më të bukur se të kesh fëmijë, dagu. Jo po të shkosh 40 vjeç pa fëmijë, vari lasht. Nuk shty, të shkosh moshë e madhe pa fëmijë o dagu. Ore, ju dhe ju beqarës, po ju them gjorë, se s'ka ndonjë gjë, po. Martohuni o dagu, me rëp shtëpi. Martohuni o. Martohuni o dagu se do plakeni erë, me rëp shtëpi e kush do t'ju pleqërojë erë. Unë jam duke bërë çunin e dytë si do të jetë puna me më pleqëru kanë, ku i dihet jetës, o shok. Zemër, a do ta bëjmë dhe i fëmijë tjetër marr pak ti. Jo, për 10 vite zemër. Sha për 10 vjet marr. Do bëjmë gotë në pleqni e jo, a zemër, disha du dhe një shpejt e shpejt e mos të merrna më jo, zemër me kalamaj. Jo. Po dasmën a zemër, a kena me e bërë? Dasmën? Me rëp shpije, të kena me e bërë, se kena kapim një lek në dasmën. Me një lek e ke. Po dasmën me reklame kena në plasi trapi, sha të hedhin i kena në xhep. Po një 100.000 do i hedhin. Duhet i dasëm, thot njoni. Tre lejohet me cezarian. Por të tretin për 10 vite do. Jo, më ça 10 vjet kush është? Për zotin po, kur të bëhet Denaro 10 vjeç do i bëjmë. Jo, po kur shkoj Denaro 15 vjet. Edhe do i bëjmë kështu që dali goc. Jo, deri në 2032 ishin veç kalamaja ka me bërë. Zemër deri në 3 na lejohet ne. Deri në 3? Po ka edhe 4. Jo, i katërti është mirë të vdes unë? E provoj. Ja ta pyesim chatin. Pyete Chat GPT, bir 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 ta pyesun, më se unë e pyes bukur. O Rada Cars, o mreti venit, ju që jeni në Angli, doni me ble makina. Vetëm te mreti venit, Rada Cars UK. Juve që doni makina me qira, s'keni karta identiteti, ju ka hum. Shko te ky pa kartë hiçër. Se rru hiç për kartë. Nëna që mund të jetë me rrezik. Bje, jo, bje. Bje ta pyesun. Me zë më dha se nuk di ti me pyet. Çoje me zë. Se ma baba baku. Me zë më dha. Ku e ke çu me zë ti? Unë s'e di, unë i shkruaj. Me zë më shoku. Këto me po. voice. Allo. Allo. Ça bane, si kalove, a e mirë? Ore doja me të pyet, kam dy kalamaj, i ka bë nusja me operacion. Du me bë edhe një tre, edhe doja me ditë që a mune me i bë katër o shok, a ka rrezik alla, na ktheni përgjigje. Është gjendje serioze, është muhabet serioz, jo me u tall. Prit ta ngjojmë çka ka me thënë. O ça bone si kalove. Po të kuptova shumë mirë, dhe ke bërë shumë mirë që po e merr seriozisht këtë punë, po ta shpjegoj qetë me kujdes. Kur një grua ka bërë lindje me operacion cezarian, ça ka shkruajt më? Cezarian pra jo. Cezarian. Zakonisht mjekët rekomandojnë që numri i operacioneve të tilla të mos të jetë shumë i madh, sepse çdo ndërhyrje e mëtejshme shton rrezikun për nënën. Mm. Jo, se me vdek gruaja, jo, jo, se s'do mo, tre boll janë. Për shembull, hollin. Në shumicën e rasteve, të po, thash, deri në tre? Deri në shumicën e rasteve, mjekët e konsiderojnë deri në tre. Po pse tre më? Po, po. E kishin bërë çift katër. Nëse janë bërë dhe nëse janë bërë mirë dhe trupi është rikuperuar mirë, thotë. Mundet me e bë katër. Pra e katërta rrit rrezikun e ndjeshëm, thotë. Deri në tre, ça thua? E shef? Tu rrezikur. Vdes unë zonë. Po, vdes rrofta. Po ash kish lashi do. A vdes rrofta. Po, jo më larg qoft, nuk e du më do. Ika tak bolli kena tre. Sa me vdekë. O çuna s'na çup në top, në top list, në çfarë veni shkovar? Fare, nuk ekziston. Kush nuk ekziston në top list? Në vend 9. Jo, çka ka njoni në vend parë. Hmm. Në vend 9 jam, 6 kër. O kozak. Bëj kum. Do futesh te biku, s'na lejnë, por. S'na lejnë. S'e lej unë. Së Daku, po u martu. Po u martu. Pesën në pak, ikën me nej ven Kozaku, bën nej gjë Kozaku. Qa do për Kozaku shkret u plakër. Maro jeta për mua, se më du me si së mu kalamaj tani. A vdiqa. E rob të shtëpisë as se më rruhet trapi për vete. Veç sistemoj shta kalamaj t'i lej me ca prona, me ca gjana t'i kenë mos thënë. Edhe na më rregull qa dum ne e burr. Pse më zëmë kështu me këto mendime? Ne jemi akoma në rini. Qa rini e zemër. Po ku ka më mirë më zemër? Do na rritën kalamat dhe jemi super të rinj. Kur unë të jem 30 vjeç do kem denarën 10 vjeç. E imagjinon? Kur ti jesh të 30 vjeç, denara do jetë 10 vjeç. Po pra. Po kur ti jem 50 vjeç? Shalashit. Kur ti jesh ti 50, unë do jem 40. Kur ti jesh ti kur ti jesh ti 30, unë do jem 40. Po. Shia, rob. Kur ti jesh ti 50, unë 40. Më mirë. Do e kesh gron më të re. Grun e re, më pse o budallë një që e ka marrë juve. Se kujtoni se e ka marrë grun e re, por që për të plakë mos të rrejë tu bredh në për Kozaku gra. do jetë plaku i ligë. A, vdiqe. Po çuna, mos a di Ka pse- ditë kozi. a di pse, a di pse e ka marrë grun e re. Që për të plakë mos rri tu pa grun e miletit. A vdiqe Se ti se i jesh- madje. Duhet ti jesh pjesë me tru. Çdo gjë është me laps, nuk ka do ku do qështu. Gratë, mere më të re. Mos të rrish kur të plakesh në për gratë e miletit. Imagjinoje kur të plake më zemër, qa plaku do jem. Që plaku, i rrezikshëm. Te piranjat. Pse? Nertil! Pse re? Ja, që të bëj zalliqe, shaka. Që thu. Ej, o, prit të flas pak këta për këta piranjat, kam pa i video sot. Kishi dalë të fol për atë, prit se do dalë të flasa ne seriozisht për këtë temën. Ore ju piranjat, prit të shohim herë, të fol herë shumë karrige herë, prit herë se më a muhabet serioz, nuk ka muhabet. Ngjoni këtu ere piranjat, basha kokën e çunit. Shpërndani pak live. Keni fol O zemër, mba, ule pak zonin, vetëm 2 minuta, do maj një fjalim. Në gjoni shtuar, priti i kanë nga dhoma ime. ro. Në gjoni shtuar, ju piranjat që keni dalë të fol për Rakip Sulin. Unë nuk e mroj Rakipin, se unë nuk e njoh Rakipin. Unë di vetëm historinë, se normal që unë jam budalla, unë i njoh kush që se unë jam socialisti më i betum me mo, nuk ka socialist. Qa kërkoj edhe? Ku e kam atë grinderin? Po, edhe po rrizlat ku i kam lënë që kanë këto rrizlat e mira. Ngjani shtuar, prit një herë, se do flas herë. Ta rrëbohem herë, ta pi birrën e ex, e do flas pak. Një minutë.